Shtyhet për në datën 30 maj ndeshja Kung Fu për Kupën e Europës që do të mbahet në Itali. Në këtë ndeshje do të përfaqësoj pogradecin për këtë sport në kategorinë kickboxing, pesha në 19 vjeç, sportisti pogradecar Kristi Zeka. Kundërshtari i tij do të jetë italiani Antonio Gualtieri, që deri tani në këtë kategori ka 9 fitore dhe asnjë humbje. Kemi filluar një super stërvitje, çdo ditë edhe më shumë për të arritur qëllimin. Së shpejti kemi një ndeshje në datën 30 maj në Itali, e cila do jetë një ndeshje shumë e fort me 6 raunde, që është një ndeshje shumë e fort. Për shkak të pandemisë se qemi dhe këtu në vendin tonë që disa janë të anulluara, edhe ande u shty disa kohë ndeshja dhe do bëhet po në datën 30 maj. Ekipi jonë vazhdojnë të marri rezultate dhe në për shumë disiplina kampionate. Si që kalovi dhe para një muaj që në kampionatin e boksit në Balkanik në Tetovë, të Macedonisë, tani bëjmë përgatitjet për boksin profesor për sëri me sportistin Kristi Zeka, kampionatin e Evropian që ndeshemi për titull. Kemi një kundërshtar shumë të shkëlqyer, me rekord dhe 9-0, karriera e tij është shumë e njohur në shtetin e tij. Shpresojmë që t'ja marrim titullin dhe të bëhemi akoma më me emër t'japim qytetit tonë. Trajneri i ekipit pogradecar Dritan Lushka bën thirrje për mbështetje financiare nga Bashkia e Qytetit dhe donator të biznesit pogradecar. Të gjithë mund të kontaktojnë adresën e Facebookut Kung Fu Pogradec